Kjo bisedë na sjell më shumë informacione për epilepsinë si sëmundje, por edhe në përgjithësi për atë se çfarë bën Kosova, institucionet shëndetësore, por edhe shoqëria në mbështetje të atyre personave që janë të prekur nga kjo sëmundje dhe pikërisht sot përndert ditës botërore kundër epilepsisë, shoqata kundër epilepsisë e Kosovës ka shënuar disa aktivitete, ndërto edhe një tryezë të rumbullakët ku kanë diskutuar në lidhje me çështje nga më të ndryshmet që lidhen me këtë sëmundje. Për detajet të tjera, unë e kam kënaqësinë sot bisedoj me profesor doktor Sylen Vranica. Mirë se vjen takimin tonë, faleminderit që jeni këtu. Patët sot një konferencë, tryezë të përbashkët që e shënojnë një mënyrë këtë ditë, ditën botërore kundër epilepsisë, por nëse flasim në fillimisht për këtë ditë, çfarë e karakterizon? Po, kjo ditë një herë në vjetë mahët, kështu me nënë shkurt, për shkak me sensibilizu populatën për natyrën e kësaj sëmundje, për seriozitetin e kësaj sëmundje, për stigmatizimin e kësaj sëmundje, pra në përgjithësi për më njoftu populatën me karakterin e vetë kësaj sëmundje. Çfarë dhe si përshkruhet kjo sëmundje? Po që qëni, kjo sëmundja epilepsisë është një sëmundje mjaftë serioze që karakterizohet me humbje dhe dijes. Dhe kjo humbje vedijes mundet ndonjëherë më shkaktu ndoshta edhe vdekjen e personit, po qëse nuk e merë terapinë me regull, ose nëse nuk i përmbat këshillave mjekësore që neve i japim, pra është një sëmundje neurologjike mjaftë serioze që karakterizohet edhe me aspektin e vetë si ekonomik, si social, si shëndetësor, si psiqik, si psikologjik, pra në të gjitha sferat është e përfshinë. Duat ndalemi pak të tryeza ditës së sotme, është hera parë që shoqata kundër epilepsisë organizon një tryezë të lloj të tillë? Kjo tryezë është mbajtur që viti i tretë që mbahet, e shënojmë këtë ditë edhe për me marrë një çështje të përbashkët të trajtimit të kësaj sëmundje bashkë me kolegë të tjerë. Dihet se para 3 vjetë shoqata jon është antarësu në shoqatën ndërkombëtare botërore kundër epilepsisë, falë miqve tanë të jashtëm që në kanë ndihmu mu pranu, edhe neve tani pra e majmë këtë ditë, e shënojmë këtë ditë në mënyrë që të japim sa më udhëzime, sa më të sukseshme si pacientëve, ashtu edhe pacientëve për një sëmundje që është serioze edhe që zgjat mjaft. Mirë, nëse flasim për temat, cila ishte tema e trajtimit në kuadrët të tryezës si vjetë? Qëfar u trajtua? Kryesisht neve bisedu mu mledhen për me trajtu këtë qashtje në mënyrë kolektive, në mënyrë kolegiale edhe me trajtu si pas standardeve më të lartë ndërkëmtare saj përket ndihmesës këtyne pacientëve ndaj kësaj sëmundjeje. Pra, u bisedu në pikat e shkurtra, me gjithë se edhe për para kemi bisedu, për trajtimin sa më të sukseshëm të kësaj sëmundjeje. Mirë, logaritet që gjithku në bot jetojnë rreth 65 milion njerëz të cilët vuajnë nga sëmundja e epilepsisë dhe po ashtu nga disa studime që i ka bërë banka në fakt organizata botërore e shëndetësisë, logaritet që 40% e këtyre të sëmurve nuk e marrin trajtimin adekuat. A mbetet kjo njëra ndër sfidat kryesore? Po, mbetet, po neve po luftojmë për atë që pacientët ta marrin me një përqindje sa më të lartë konsumimin e terapisë. Apo thonë, të përmbahen sa më tepër këshillave që i japim neve. Këshillat janë të mirësuardhura për pengimin e kësaj sëmundjeje. Edhe neve pra në këtë kuadër kemi ndërmarrë aktivitete për me ndihmu këtyn e pacientëve, qoftë me terapi, qoftë me këshilla, qoftë me tryeza të ndryshme sa ashtu. A dihet cili është numri i të prekurve nga kjo sëmundje në Kosovë? Po, supozohet se nëse për shembull kjo sëmundje paraqitet në 1% të rasteve, atëherë nëse Kosova për shembull ka 2 milion banorë, atëherë supozohet se janë diku 20.000 të tillë. Edhe neve tani do të bëjmë një farë, si të them, katalogizimi të këtyre sëmundjeve në mënyrë që me pas sa më të afërt përqindjen e tyre edhe. Pra, e kemi sensibilizuar edhe nëpër vende të tjera, nëpër qytete të tjera të Kosovës që më ndërmarr për me regjistru sa më mi bo kategorizimin e këtyre pacientëve edhe në mënyrë me dhonë një farë ndihmëse sa më të përshtatshme.
Mirë, kur flasim për këtë sëmundje dhe për çështjen e sensibilizimit, aktiviteteve të ndryshme që i organizojnë qoftë institucionet shëndetësore, qoftë shoqata të tilla, në këtë aspekt dua di sa është njoftuar shoqëria kosovare me një sëmundje të një lloj të tillë. Po dëgjoni, kjo sëmundje edhe për e përmendën në fillim është shumë stigmatizuar. Stigmatizimi e bën atë që pacientët edhe përqesit e tyne disi ta anashkaluin këtë smundje, disi mos ta marrin aqë seriosisht për mu përshkak stigmatizimit, sepse kjo nuk, smundja epilepsis nuk mendohet në mesin tonë si një smundje zakonshme. Fjala vjen si një kokdhembje, ose si një dhembje zemrës, ose dhembje ku më di qëfare, po trajtohet si një dhembje, një smundje e turshme edhe e mërshme edhe pothuajse se që nuk duhet me ndodhë. Kështu që e mojmë shefta satadin edhe fështirë e ekspozojnë. A duhet me ndodhë e kundër ta? E kundër ta duhet me ndodhë? Njeve para disa vjetë kemi marrë një aktivitet të këtune pacientve mi u shpërënda do të shirita, do tra ka ndorë që nëse përjetën farsulmi jashtë jashtë vendit punës për shkak ose jashtë shtëpisë në rrugë diku, edhe nëse përjeton sulm, më dit për çfarë sulm, për natyrën e sulmit, çfarë sulmi dhe më dhon ndihmesën më të përshtatshme. Po nga ata që kemi shpërndarë, sa kemi shpërndarë me qindra, asnjëri nuk e mbart. Mundi më marr mend çfarë stigmatizimi është në pyetje. Mirë. Të trajtuarit adekuat i kësaj sëmundje, a mund të jetoj njeriu normalisht edhe me këtë sëmundje, por që duke marr terapi në mënyrën adekuate? Pa, që qëni, që pas parametrave shkencorë medicinale, supozohet që kjo smundje mundet më mjeku 70-75% mundet më mjeku. Kështu që 25-30% edhe për kundrejt terapisë prapë kanë me pas sulme. Kjo është në tërë botën. Në tërë botën. Sa i përket të aspektit të ndihmesis edhe të suksesit, neve kemi arrit rezultatet të mira. Kështu që shumica e pacientve, edhe pse kanë dalë për para jashtë Kosovës për trajtim, në kohë të fundit në mas më të vogër dalin, ose dalin për mos më etiketu. Flasim pak me që e përmendet trajtimin, flasim pak për trajtimin që bëtë në Kosovë. Shqyqoni, trajtimin në radhë parë është konsumimi terapisë antiepileptike në radhë parë. Në radhë dytë janë këshillat. Këshillat. Për shembull, cilat kishin me qenë këshillat? Po, këshilla numër një është për shembull me pas gjumë të rehatshëm, gjumë të mjaftushëm. Pastaj, me ik streseve të ndryshme, mos me konsumu alkohol, mjetet të ndryshme narkotike, edhe me u përmbajt këshillave tjera. Për shembull, një këshill kishte me qenë përditshme, për shembull, që këta pacienta mos të lahen vas të mbushun me ujë. Vetën, duhet me qenë dikush prezent. Mu më ka ndodhë pacientja, një pacientë më ka vdekë në vaskën e mbushën me ujë. Ta shti neve i japim këshilla i thëmë, ose në të lanë në tush, ose në vaskë të shprazën, ose në prezencën e personit tretë. Për kjo një ndër këshillat. Këshilla tjetër kështë me qenë pra, mos me fletë në gjokës kështu, po me fletë anash. Aptan, edhe këshilla tjera ju japim pra vetëm për me ja u mundësu një jetë sa më komode, sa më pak të rezikshme. Po terapia që përdoret për këta persona të prekur nga kjo sëmundje është shtrenjt? Po, është shtrenjt në kuptimin se duhet marrë disa vjetë. Terapia e tillë, një terapie zakonshme antiepileptike, duhet marrë minimum 3-5 vjetë. Po ka pacient që e marrin tan jetën. Kështu që nëse ka një medikament, ndoshta më lirë, po nëse ka, duhet kombinimi 2-3 medikamente atë vërtet shtajtohet. Unë jam i mendimit që këtyre pacientëve duhet disi më ju ndihmu sa i përket aspektit material për blerjen e medikamenteve, sepse duhet mu trajtu 3-5 vjet minimum. E ka rasti që trajtohen edhe tan jetën. Dhe kjo gjë aktualisht nuk ndodh në Kosovë? Po fatkeqësisht për momentin jo, nuk di që ka diçka të tilla, din. Ishte dashur për shembull, sikur se përpara që ka qenë kanë pas lirime për fëmijë ose për gratë gravide shtatzone, po nuk e di që kanë pas për epilepsi, po luftojmë me ndihmu sa aq sa mundem minimum. Për shembull, nëse na vjen ndonjë donacion me medikamente, i shpërndajmë falas. Ka ndodhur kjo që për shoqatës? Po flasë që kam pas raste që ju kom shpërnda mjaft medikamente falas, që
sidomos mas luftës kemi pas shumë donacione, edhe ju kemi nimu mjaft pacientëve. Thot konsideroni që institucionet shëndetësore mund të bëjnë më shumë për personat që janë të prekur nga kjo sëmundje. Po mund të bëjnë edhe janë duke bërë. Janë duke bërë, mjaft janë duke bërë, me edhe mundësive të tyre që i kanë, ato mundësi çfarë i kanë, po janë të bëjnë maksimumin, qoftë me ndihmës medikamentoze, qoftë me imazheri, qoftë me këshilla. Pra, janë të bëjnë maksimumin. Por, kur përmendet çështjen e sensibilizimit, si kur kuptova që ende ka nevojë të bëhet shumë në këtë drejtim, që qytetarët, shoqëria mos ta shohin këtë sëmundje si një sëmundje të mashme, të turshme që s'duhet ta di askush. Shiçani, pse po ndodh kjo? Në këtë aspekt nuk bën përjashtim Kosova. Në këtë botën është kështu. Para mendoni për shembull ka shtete ku ndalohet martesa aty neve. Në të neve nuk ndalohet. Mirë po, ka shtete që e ndalojnë. Po të nga shka është të rësyshme me pas. Ne nuk kemi këshillimore. Këshillimore para martesore. Për këto raste. Po pa mërmena që ma letë është nëse duhet munda, ma mirë është munda pa u martu pa fmi, se sa më fmi. Fmit nuk janë fajtor në atë moment nëse kanë linë. A u pëtani? Pra ndaj duhet me pas këshillimore. Por fatkecia që ndërën aty sepse pacientët, sidomos femrat, e mshefin këtë smundje, sepse nëse etiketohen si të tjela, atëre kanë pak më vështirë edhe për mu martu, edhe për punësim. Mund të ndodhë për shumë punësim që nëse punë dhënësin nuk e ka ditë për një punëtor që ka epilepsin, mundët me ndodhë që e përjashtën nga puna, pra një farë padrejtësi i bëhë, pra i kanë do kufizime saj për këtë punësimit. Punësimit, por edhe jetës nëse flitit për martesën dhe mënyrën të funksionuarit një jetë. Po, që qani, neve këtë luftën e bojmë që këta me pasi jetën sa ma komode, sa ma me pak probleme, me pasi jetën thu se nuk ka smundje, mundohemi maksimalisht me dhonë ndihmës, po stigmatizimin pak e kemi problem, po duhet me luftu. Mu më ka ndodhë për shumë, më thëtë pacientin, më thëtë kështu, thëtë që qëtë, thëtë, unë e përpajtona që e kom smundjen, po bile më së të mdodhë në publik, më të mdodhë diku ku jam vetëm. Publik është përdisje e marshme për mu. Ka plotësisht drejtë. I përmendet femra dhe meshkujnë të ras, dua ditë të cila gjini është më shprehur kjo sëmundje? Kjo sëmundje të dy gjinit njësaj. Njësoj atë. Të femra mundet me pas probleme, për shemë se femra kalon për disa fazat jetës. Për shemë kalon në fazën e, se them, pubertetit, shtatzansis, graviditetit, përmën shtatzansis, përmën dhe në laktacionit, dhe në gjithënjës, e këto seme, menopauze. To i kanë do karakteristika të posaqme saj për këtë kësaj smundje në këto faza, po edhe të mashit ka do karakteristika, për shemë, që në aspektin e jetës së përditshme. Simptomat e para, apo filesat e para të kësaj sëmundje, në cilën mosh mund të rrihen? Në gjani, nuk ka mosh të caktuar. Sëmundja epilepsis mund të fillon për ditës partë lindjes, deri në ditën e fundit jetës. Pra, sa ma herët lajmërohet, aq ma vështirë për mjekim. Edhe në moshët e vonshme, sa ma vonë lajmërohet, aq ma shumë jënë gjasat që si shkaktari epilepsis është tumori. Pra, supozohet në kohët fundi se bi moshën 75 vjeqare, epilepsia të lajmërohet më shpesh se sa të thmit nën moshën 10 vjeqe. Për para ka qene kohët, mi për në kohët fundit, përshka ki jesë gjatësis të shtuar, vjen edhe të shtimi i kësaj smundje e. Mirë, kur duhet vendosi, kur shëtë vizitoj mjekon për këtë smundje, kur duhet të dyshoj se mund të jeti prekur nga smundje epilepsis? Po, familjarët, kur duhet ta vendojnë? Pa, atin si, të na është një bindje që nëse ka përjetu një sulmë, nuk vinë me njëri të mjeku me shpresë se nuk do të përsëritet mo. Po, fatkesisht, shumica aty në vinë kur pështeten për muri, si të themë. Vinë e lajmëron të na. Po, është edhe një tragedi tjetër që shumica aty nëve shkojnë edhe të personat, mu trajtu të personat që nuk janë të thirur për ata, përshanë shkojnë të hoqtës e të shehler, të dervish të ndryshme edhe këti. Edhe fatkecia që ndërën aty se edhe këta ju apin ndihmes, po ndihmes atyne nuk është në aspektin shkencor. Shqo që ndoshta në atë momente mund të humbas koha e artë e mjekimit, duke shkuar të këta që nuk janë thirur për me ndihmu këta, e këta miren me këtë punë që nuk është punë për ta. A mund të shërohet kjo sëmundje krejtësisht? Po, shiqani, me marrën e medikamenteve mund të shërohet. Mund të shërohet, po, supozohet se mund të shërohet dhe 7%, 75%, mund të shërohet. Kjo në këtë botën është njësaj.
nëse në... Sepse në fillim kësaj bisede më duket e përmendë dhe tha që ka raste kur kjo sëmundje nga sulmet mund të përfundoj edhe me vdekje. Po, mund të përfundoj me vdekje për shemën nëse, nëse nuk e merë terapin me regu, edhe nëse nuk i përmbat këshilave. Për shemën, unë ka ndodhë pacienti ka vdek i cili ka flejt për mbys, nuk me flejt anash. Ose, shkenca, në bazë shkencore është vërtetu se shumica atyne desin para moshës 40 vjeqe. Pse? Për shkak se shumica këtyne pacientën nuk jënë të martuar edhe flajnë vetëm. Edhe në dihmesin që ishte dash dikush me adhon nuk ka kushtë të jep. Pra ndej, të këta propozot të këtë rastë me pas mjetë alarmuse. Kur bim me fjetë, me pas mjetë alarmuse në mënyrë që me adhon dimen adekvate sa më shpejtë. Pra rastet e tilla të vdekjeve jenë më shumë në këtë moshë, nën këtë moshë. Po me shpo përmendet gjumi, a ndodhë që këto sulme atjerë më të shpeshta kryesisht në gjumë, apo... Jo, ka edhe raste, ka raste që janë gjumë, po ka raste dhe. Po ndodhë që në gjumë, nëse përjeton sulme, që i themi neve epilepsia natës, ose epilepsia nokturna, atëherë mundet me përjetu sulme. E tashti, nëse ka flet, në, si të themi me gjokësë, atëherë më vjen të ngulfatja. Edhe mund të humbuj jetën. Cila është këshilla juaj për gjithë ata shikues që na ndoqën deri në këtë kohë këtë vit? Këshilla ime është kështu. Më së pari të lajmërojnë te mjeku ordinos. Te mjeku që është, si të them, i edukuar në këtë drejtim. Një. E dyta, këshilla është që terapinë më marr me rregull. Me përmbajt këshilla, për shembull, mos më ulan në vas të mbushur me ujë, ose më ulan në tush, ose më ulan. Edhe treta, nëse shkojnë për shembull, tash vjen edhe pak kohë të përmirësu, fjala vjen shkojnë më larë, në det ose në bazene, atëre duhet me shku me diken që kishte më kujdes për ta, dini, në rrasë se përjeton far sulmi, me pas në ndihmesi më ju dhonë, unë në japë këshilla që mësë më larë në ujtë thellë, adin me pas kujdes, ata për cilësat, mësë më shku vetëm, sa do kujdo me qenë dikush që kështë mujtë më jodhon dimën e nevojshme në atë moment. Doktor, faleminderit shumë që ishit sot në Bonbon. Faleminderit shumë.